Numri të infektuarve pëson sërish rritje në 24 orët e fundit duke shënuar 66 raste të reja me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë qaroi se kemi sërish vatra të reja infeksioni. Janë kryer 280 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 66 raste pozitive. 32 raste në Tiranë, 12 në Kruj, 7 në Vlorë, 6 në Durrës, nga 3 raste në Shkodër dhe Fier, nga 1 rast përkatësisht në Tropoj, Lezhë, Elbasan. Mbrëmjen e kaluar është shënuar një tjetër viktim nga COVID-19. Ka ndruar jetë një pacient 67 vjeçar nga Shkodra, i konfirmuar pozitiv me COVID-19, i cili vuante nga insuficienca kardiake dhe sëmundjet të tjera bashkëshoqëruese. Pas disa ditve në terapi intensive, i intubuar, 67 vjeçari nuk ka mundur të mbijetoj. Në spitalin COVID-1 aktualisht po trajtohen 55 pacient. Në shërbimin infektiv po marrin shërbim 55 pacient. 8 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Të infektuarit aktiv dhe të shëruarit po rriten ndjeshëm. Janë aktualisht 663 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 9 qytetarë, duke e quar numrin e të shëruarve që nga fillimi i pandemisë në 1086. E ndërsa testimet molekulare dhe serologjike vazhdojnë, autoritetet shëndetësore përsërisin apelin për respektim rigoros të distancimit fizik, higjienës personale dhe evitimin e grumbullimeve masive.